Jo vesh po. Jo vesh po. Jo vesh po, po vesh po. Jo vesh po, po jetë qifsha, përshi se ishëm kur tjerë. Po je qifsha e Ta qifsha familjen, je ta qifsha mamosën, qifsha lasjancën. Po je ta qifsha racën, je ta qifsha njerëz të fisit. Po je qifsha ra, po e ke veshin, qifsha ra, veshi, veshi, po e ke. Po e ke veshin, po e ke veshin, qifsha ra. E ke kam ke dolët. Po e ke veshin, qifsha familjen. Po e ke veshin, po e ke qifsha familjen. Ta qifsha lasjanën, ta qifsha mamusën. E ti qifsha ra. E ke veshin, veshin. E ke veshin, e pidhi motrës tame. E ke veshin, i tash se ti shqipara, e ke vesh mu qifsha ra. E ke vesh po qifsha motra, se i shova njerëz ka se ka familjar, janë me gra me fëmijë. Po mor me këtë rëpshin. Ku e ke veshin qifsha familjen? Po vesh po. Pa le të kalon zoti si rëpshin, si rëpshin ti. O, qa pidhi, o parë. O, ha. E pa që bine, Bine tu? Bine, bine në rrugë. Kai, go one game, you open everything. Open. Yes. Open. Open everything, hale. Yes. Hale si një si të rëmune. Hale ta shije kjo më plak. A rëmune. Po. E, po, kara, ti thëmë ale se tu qëtë pizza, kara dhe. Po me zjarë hongra që të hare. O Rumenia, e va që bine. Bine tu? Hey, 10,000 gift, you show me your bikini. 10. 10,000. Yes. Yes? Ah, you go, no, you go out there. No, I don't. Okay, you're correct. Show me first. Just leader, show me first. No. If you don't make the score, I can't. Yeah, but I don't believe you. I don't believe you. You are I don't wrong. believe it too. Maybe you are poor, you are not rich. And maybe you will not make the score. Eh? You are kurva, you kurva. No, you are kurva. You are kurva Romania. You going with 15 euro with guys. I know you. No, I know you. You in Romania number one for that's good. Ah, I just, para për tani jeni ta çave ka. Para ju ta kiva familje. Rëpsime. E të ta kiva rëp rustën. Rustën i të kiva rëp. E nga se na rren në mërkiti ti kërpsimi, ja. Pastaj e kemi pa tanga sa këtë ta ketë bëllën me mot, i ma era pillit. E ke parasysh sa femra si vjen era ka bylla ju vjen era mot. Ku ish vesh më ka bylla era mot. I dy si vjen si era mot. E ke parasysh. Tra ditë me bëj pizza tamam na çau karë. Ja, jo, ti thoma se ke po lënë fare. Ma si e fama shumë kurvës. Romania. Ja ka qi moda me qita ma plak. Me këti. Bulgara, se di që karin është kjo. Rëpsimja. Ja, u që ta qenë zjerë. Yeah. Qa jo. Po normal mërë vlla gjak pa lidhje varikarin. Shi. Qa, ua, kush e di sa më ta ketë pillin e madhe, ja. Me qitje si me kanë të qysh kardhe rëf këtë kurvat e botës, që ja. Only me one time yes. Doli gjoksi varëm. Dhe i rrullën. Tamam i thënë s'du nga qau karin në Tamam s'u do të dyshi me në më. Oh my God, you're so beautiful. Hello. Where you go? Oh, qa bythëm vdek familja më rëtar. Ata po që pitë gjërë, si a qiva motë, me që pitë. 3 orë. Ky veti bëka, veti shqita. Po të thotë, më putët më qitja rë. Që ja. Ja e murra. Ma, si lajtë të gëj, ja si gjo. Po më vena la. Hajde mi s'bojmë për du vlla. Këtë na mirë të thotë, është për punë, sa i për punë i bëjmë la bjellë në do. Për punë si t'janë, ja, ja darpilli. Ishte fytyrë ka vetëm në gojë o shumë, vetëm po fis gojë, gjithë ditën, nuk më ndalo. Ishte që ajo marrë vlla që e thërë dezja. O vlla, vetëm bolet në gojë që ishte që, vetëm bolet në gojë vlla më mbyll kjo rrobë. Ka motra. U largon shara, kishte vlla më mbyll. Okay, thank you. Po ka shumë e madhe që kjo pizza ka. Shumë e madhe me nërë familje. I, nga lokali më të zhurri. Shumë e madhe. Të do bukë shoku. O, i hapa oreksin që dashër. Unë më gjëna. Faleminderit shumë. Shumë të nëjtë, kanë mora shumë pizza. Pse të kishim dada? Dada të punon për ti, ti s'kesh kesh ka da dada, të mësosh në një gjë veç për jetën tate dada. Për të zotit keqim dada, ti ti pish dada si kafe? Pa ba ta biu një kafe. Ndërkohë biu. Puna bat, puna i kafe i got uj. A the qifsha ta më dhe uj në arë të ujnë kot. Me si e kena, qifsha plakën pill. Ta bje uj, unë thash kafe ti bje uj, vetë qifsha ratën, ratën ti gjeneruar. Merë vesh ti kam thonë si një unë, fëmijë haram. Familja së ndërmove. O, kësaj lokali plot janë të qesh për mu. Janë të qesh ta kurvën me mu. Ke 300 euro për edhe ditë pasha, jo ja qi motër. I go okej, i go okej, se ta qiva rëmë, okej, se ta qiva familje. Si ka mundësi më vlla, nuk ka audiencë 1.9 rëmë, i qi motrën. Do të me bënej budallik. Qia rëp. Qiva rëp, ti thirre kolumbianët. Ku je moj qifsha rëp, ka ra fama i kurv. Buenos dias, o qifsha familjen. Buenos dias. Është pe ti gjithë puqi familjo, qa është? Qa Hey, hey, go, go, you, go. Go, you, go, Kari. Kari. Karito. Ah, Go, go, go. go. I thought, Bye. Bye, bye, Kari. Sálgase. Go, I don't like you. Go, go. go, Nos vamos a go. quedar acá hasta que se salgan ellos. No. Chicos, pasito la pantalla, hagamos pasito la pantalla. Go, Chicos, vamos a darle pasito a la pantalla, chicos, ayúdenos con los O çuna tapitos. bëni report, okay, report, report ju, report. Bëni report qinja familjen. Gente, buenos días, buenos días, buenos días, buenos días, buenos días. Bëni Gente, report vamos a darle pasito a la pantalla, toquemos la Një, një pantalla. qinja motrën. Chicos, Dini soy qinja Lola, rëpja. hola Lola. Bëj qinja motrën një, qinja rëp, ja qifsha motrën, familjet ja qifsha. Ti qifsha rëp ty me zeze po si bën report. Ta kam qi motrën, ti kam qi rëp. Rëp pille si bën report qësaj kurve. Del me dhe qifsha rëp ty në asmije, del nga kjo se qiva rëp. Del se qiva rëp pjell. Ane, ane, Di si ja qiva motrën. Qifsha rëp, qifsha fisin. Ta qiva motrën, ta qiva rëp. Ju Hmm? Ju që si bën ju shifsha familjet. Si bën ju pilla motrash. Rë ju shifsha racën. Shtash miku të unë, ja shiva me gjithë lokal. Ja shiva motrën e lokalit. Ju shiva racën. Pa pse si i ke për shifsha rëp 3 orë? Qa, unë e qa me Po i fyt motrës tonë, o gen, o gen, genta. Në shifsha që jemi paske. Qa po lyp ti mu? Gjithë ditën po do ne me bo live. Qa? Qoja në kom se të shiva rëp, qoja në kom. Pse Qa më janë? qu? Jo, s'u du. Ja e kam se të shiva rëp, rëp qime, qa më kam se të shiva motrën. Qa janë kam se të kanë qia të arap atje në Turqi. Jo, s'u du. A u shive me të arap, ata shin pillin. Kush, me tatu ti? Jo bre, ajo qif me... Jo ti jetë. që e ki bo, jo me mu. Ata dyja A je kanë. ti, a je kosovar apo je turke, se ti shqiparë? Unë jam kosovar. Nxjerrë Kosovar pasoshin, jam. nxjerrë pasoshin. Po? Nxjerrë pasoshin. Iko baba se ta shqipa Pizrenit e motra. kam. Pizrenit. Nxjerrë pasoshin. Pse më marrë unë O të pasoshin? qifsha rëp se do të vrasim, do të qi motrën. Nxjerrë pasoshin se të qiva rëp kena me të vrau. Qi rëp. Po do me kallzu pasaportin, qa? O nxjerrë pra pasoshin, ta këshyrim qa je. Pizrenit jem jo une. E Pizrenit. pidhit rëp dhe tu je se ti qiva rëp. Pizrenit. E pasaport po shkru Pizren. Pidh rëp, shqiptat, ik se ta qiva rëp ti prej dhe ja se të qiva rëp. Ja qiva motrën. Qifsha rëp, Prizreni kari. Prizreni, ti si me folë qifsha rëp. E se qifsha. You got a lot of people in your live right now. Hi baby, where are you from? Where are you from? I say you first, where are you from? America. Na plasa. Ah, you like Not for you though. Yeah, but I like. Yeah. You like her here? Wow. You play one game. You play One one game, game, punishment. Punishment, punishment. Punishment? And you got Yes. 2K people over there. Yes, I lose, I push ups here. You lose, you squat. Scott. Okay? Okay. Okay, but you squat back like this. Oh, you want to see my ass? Yes, I want for see your body, baby. Okay, come on, give me a game. Let's go. Okay, you know punishment. My people report you, block your account. Okay. Okay. That's Okay. fine. You- I Report be- me. Report You me and block promise my me. account. If I, You lose. You promise me you punishment. Okay. Yeah, let's see. Let's Okay, see you lose. Po çuna, hale se do po fitoj kjo. Po umi kjo çuna do bëjë squat. Futja jam me tre pikë qinja motrën. Qinja rob t'ja çuna, t'ja shoh. A ka byth mira apo s'ka ta heki këtë ja qi familjen. A ka byth mira? A ka se mos është rrasë, ja qiva rob. Oh, po kjo kana pjedh rob shak sa i gjugen. O, kana moj lojën ore. S'ka, se di thot. Po vari kajnë ta mojmë. Super pio, thot njoni. O, na moj lojë, më që ka rëpqime kjo re. Na moj lojë, no kara. O qesko, gjujnë e gjë, mos ta gjuj lule varikarsash. Hale që mos të bëje squat po humi pjedh rëpshja. A s'ka byth, o sa i gjugën rëpqime së re. E të shifsha familjen. Me një lojë no quna, paska super profil. Po tha ma ka byth, kjo tha super profil. Shifsha profilin byth. E gjujti vetës, ja kam qimo, sa kujta se do maj dënimin, do bëj pompa si ka shton rruga. E hajtë me se qiva rë Ferizaj, i kërë Kosovar rë pëqim. E kështë qiva rrasën e Kosovarit. Qifsha rë. E e se ta qiva Ferizaj kënë pjell, ta qiva motrën. Rë pëqim. O çuna, na merrni më lojë se na, o çuna, shkoni më me tre piksha. O grek, ja erdhi greku, vetëm greku, ta rujt greku, ta rujt familjen e vlla, je më i mirë, i trujt zoti nan, motrë, vëllezën, bab, çet kesh për zemër. Ta rujt zoti familjen, unë ju uroj me gjithë zemër, me gjithë shpirt do plak. O mos qyj tani o grek, pse u më cenove vlla? Për ta për treshi. Hale çuna se kena me dënim. Shkoni ke video, shkoni ke profili jem ke Instagrami, shihni Ahmet Hysen Rëpqimin, mos harroni. Qa sysh pas ka me ma shpërthej karin. 150 vetë kanë lej. Po, që sa i gjujnë rëpqimet. Po çuna gjithë bar, gjithë bar, sa u Ervin ikse ta shiva familjen. Ta shiva nerin e motrës. Sa mirë kanë ashtu kanë afres, po që nga lokal varikars. Hali çuna, like dhe share, like dhe share, gjithë bosh. Qa tha që kjo? A, interesi mirë me gjithë. Ikse ta qiva racën, transvestit. E ek Morina se ta qiva transin. E Kosovare rëpqime. E qifsha racën e Kosovares. Qifsha motrën. Qa bythë kjo anglezja. Gjuj grek. S'ka me robekim, shko rëpqim, shko rëpqim Italie, shko Kosovar rëpqim, shko qifsha racën e Kosovarit. Bekim rëpqimi, e qifsha motrën. O, ma mori rëpqimja. Sa i gjukën pjedh ropë, s'te mos gjujo grek. Mos gjujo grek, që ja shi motrën, vari kajnë, le si gjukën shumë rëpqimes. Një më le më qi grekun, Pauli, trujtë zoti familjen. O, sa i gjukën. Ju të qifsha, bëni report, qinja motrën. Qi një motrën, bëni report, shkërdhe një rob, ik se ja kam qi motrën, ik dili jashtë se qiva rob. Ik se ti qiva rob, qifsha rob, sa qukën e qifsha familjen. Vdek familja me kancer. O Greg, të zoti familjen, vlla, mos gjuj. Ala, e për në lojë, o vlla. E për në lojë. Lo quieres comer con mi abogado? E për në lojë. Ja jam në avion për Shqipëni. Ja. Rob. E mojtë e fjalën. Çfarë bëjmë atë? Rob të bi. Për ty. Apo gjamina, kima bo, se ke dhënë llovin. Hajt mirë u pafshim. Ai do i kisha për të dallkarin. Që kishte nga vari kar skyrë. Ky e bën për vetëm për famë e bën. Veç për famë e bën. Motrën e gatrova për të po sa herë kishe biga. Instagrami që më Luka, keni me Senin. Edhe kena mbledh me bë GoFund çuna ke me Seni, ju rrit zoti familjen. Me një mu go, me një mu mja hek shenjën. Po e gara pjellë rob, qifsha rob. Erdhi pidhi motrës tate, ik erdhën pidhën në rëb, ik se ku ka Kosovar pidh motrën që vjen si ja shi motrën më të miri. Ishte therë njoni shtu. Para dy ditë kishte vdek, ja u shi motrat. Mos bëni se u ktheva në origjinë, i thera shqiptar kosovar. Me shëndet, si je vlla, mirë faleminderit Greg, të rrit zoti familjen. S'ka gjë vlla, e bën e tanën, të rrit zoti nanë e motrën, vëllezën, babë çat kesh. Të rrit një, të rrit zoti njerëz të fisit, njerëz të zemrës. Isha pjellin, ta kisha pjellin. Shkë t'i rregulloj flok. Or ti kopil kari prap live bën. Unë të qi familjen, unë ju qi do një mankthi juj. Unë jam mankthi ju qi motrat, ju vras besat. Hi. So merhaba, selam aleikum. Selam shukran. Zibi, zibi. Zibi, you like zibi? Një ke mok, një ke mok, një ke mok. Zibi ke mok. U shifsha mo. Ua, qa pilla shokar. Pas ka kërcit pilli sot ore. Del me se pati qi rap, rap qim. Del jashtë, thank you very much. Del me rap qim i vogël, pjell dhe rap, se pa ta qi motrën, erdhi pilli motrës tate. Rap qima. Unë jam nga Puka, iko Alex se ti shiva rap, se ta shiva motrën, se ta shiva racën. Se më thëmë mu bibilor se ti shita në rap. Ma ke mat karin e qifsha familjen a. Qifsha rap. Del edhe aty se ti shiva rap jashtë, vlla, qifsha motrën. Qa thot Luti, Luti, ti shifsha motrën, motrën Luti. Ku je bre ganga? Allah! Ku je more Klevjo, çka po bë vlo? Pasha familjen, vlla, çka kam lyp me ta gjetë tit numër. Pash ganga TikTokut je vlla, kush ta ka i noti bash guqin e karit të hëngër. E ganga, mos më tani vallai. Për çdo në Kosovë, ndash për pilli, ndash për pare, ndash për kerri, mos më tani guqa karit në Kosovë, po të çu guqa karit me qi pilli marr vlla. E ke derën hap me qi pilli. Gango je vlla, gango. Më i miri i TikTokut je vlla. Ej, vlla, vallai desha me të vet jalla ille, desha me të vet për diçka vlla, nuk e di, apo munësh. Ej, çat fajeri more për du ma atë zonë. Ty, ku allis bojnë, kaka, pash familjen. Llis bojnë Portugalia është ha, edhe me live hap. Thash, fusim si të thamin, t'i bëjmë në i skem, t'i mojmë në i lek. Si jep gjaki më, po kja ku prac. E gjytë ka ditë kot. Po vari kajnë, jep me në dhonë 5.000 euro mirë ishte. Si apo vlla, nuk e di. O sa po më ha kryet o kar. E embeltire ku je? Këtu jam. Zoti me ty respekt e grek. A mos ai huq ky grek ore? Është marr kapari. Po qa për pjellin e motrës tona? Ore më ka kërku dhe ke Madridi, po nuk shkoj ore për varikarin. Atje ke Barcelona bona gabim që e firmosa kontratën, po da e prishi. Varikarin. Storyn, që una mi shihni pak storyn. E, ma shihni edhe mu storyn ke Instagrami. Keni me ty senin, që ma luka bashkë, respekte. Respekte. Që nga shumë lokal rëpësim që kjo vlla. Ka të palidhe. Pas ka qef mirë, po prarë, po. Si ku me ikë, më vlla, shumë dhe në vërikarin. Do të me kërku në i lokal të mirë, po, se hap, e hap me vonesë, sot dhe të të hane. O, qa dy, tho, kar. Kap një qona, kap një. Në një tankë shapiri, si hetë kjo, o, sa u shika në bëfë kjo. O, tankë shapiri, ma shpërtheve kari, a ki pa palesë, pa i ke mos ma kujtar, por se ishte i kari sot. Ishte i dhënëm. Tha bëj mas dite, mas dite kam qirë, nesër të bëj. Kapa një dy shpa, një dy pidha, inshallah i ki sonde. Një dy kolço, qento, Danimarkës. A pe më shapidhi ishte. Hola. O, si më ka po që kjo o karë. Shapidhi. Qa dy dhe o karë. O, unal, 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 unal. Unal o karë. S'ki lek thot për... Qa lidhe kamer ka, se kafe të pi. Iku rëpshimja. Ajo unal për semaforin duket të kalu makinat. Qa të fusim në një që kuna po? Ku je më qifsha rëp, o ergi, ku je rracë rëpshim, ku jeni më qifsha motrat, u qifsha rëp, emra Erga, Alessio, Engjo, e, Dario, ju qifsha familjen. Hello. Alo, Hello, how are you? Best of three or one match? One match? Yeah, one, Okay. You want? Okay. One, one. Bây giờ mình ơi, chưa chơi với anh này bây giờ luôn. Mà 2K view. Rồi mình cho em hỏi mình nên mình Qifsha một rëp, trận thôi. ju qifsha familje, ju që të në Itali që keni vu vallë. Ju qifsha rëp që hekni vetllat. Që jeni shqiptar në Itali, ju qi mota që veni vallë. Që hekni vetllat, ju qi familje, që hekni lesh të gjoks, lesh të bythës. U qi motrat. U qi rëp, hello. Where are you from? Good. Mos e shqiptar është të dyjetë, se më falem. Bon me dorë. U 6 milion followers, ai kësi ja kam qirë. Kena një brazilian, më ma ka gjithë njoni. Super pidho kar, bot work. Shumë veni keq kjo, po qa kjo lokal mes rrugës. Qia mod më na kap në makinë me na shtyp. Me tjesi që dhe i pjell. Shef se s'shajnë mërë, sa njerëz të mirë janë, ju rrit sot i familjen. E ma se pa ta qi motrën, kujdese për veten, vlla, ik se pa ta qi motrën. Ka se na jeni pasi me pas non, kujdese për veten në birë. E kësi ju qiva rëp, ju qiva familjen. Pidha motra, o bat, ju pidha ropsha. Erdhi kjo rëpqimi, e këse të qiva rëp ty Ilirian. S'ta qiva motrën. Pidha motra, kujdese për veten. U bat, ju pidha motrën me menu për mu. Ju qiva familjen. O, qa pidhi me njerë familje. Hi. O, më tek familja, qa pidhi, hi. Whoa, hi. Hi, Hi, where are you from? Lipan? I'm from Philippines. Ah, Karin Tashtin. Do you play one game punishment? What punishment? O qa bytha jo me fustan o kar, kishe bythën e ngrit më unë vdek familja më eksitu kari. But my What? viewers is poor. They don't have money. Hey, I lose, I send you Ferrari. You lose, you twerk. I twerk? No. They don't have money. What? No? My viewers is poor. Maybe you win. Okay, 1000 gifts send you. Erdhi kjo transja, erdhi kjo tja, erdhi këta, erdhën transvestitët, ju qifsha familjet. Erdhi blonde, u qifsha trans, no trans blonde. 1K, 1000K, you twerk. I can't. Ik se qiva arab, del jashtë, del jashtë, se qiva arab, që nge shëmtome. Del jashtë se qiva arab, del jashtë. E, se që... Po del më jashtë, qifsha motrën. Rëp qime, mos na qalojnë se qiva arab, sa shëmtome që nge qifsha arab. Ke... Dela qifsha na ume koko, qifsha familjen. Sa kushton koha ime qia, si kushton Cristiano Ronaldo të Messi, ti ka ik fama. E shkoni çuna gjithë bashkë, Kemet Hyseni çuna, e keni videon storyn. Po ngër dajak. Hello, oh my God, you're so beautiful. O qa pidhi gjatë që nga o kar. Që nga pidhi, bionda, bionde, you are trans, trans, you look like gay. You look like home. Bionde, you are trans. Ka më ka parën e pidhit motrës tatit, që ta qiva familje. Salati jam me ne si njerëz, Angela të shajt, ju qifsha motra. U qifsha rëp, ju vdek familja me tumor, me kancer, me smunje, me smunje ngjitëse. Rëp qima. Në Instagramin po, Xhemal Luka bashkë. Hello. Hola. ¿Tú hablas español? Un poquito, poquito. Hola, ¿dónde eres? ¿Dónde está? U qifsha motrat, jashtë, he? Se ike pjedh ropshe. Paguji Barcelona 3 milion, 350 milion euro. 350 milion euro, kurse Madridi më dha 500 milion euro. A kupton gati gjysmë miliardi. Po se kam e kam refuzu kontratën. E refuzova ke Barcelona, kurse ke ajo ke Madridi vari karin, e kupton e lash pezull. Dil jashtë ta shiva motrën, dil jashtë, jashtë kuki, ec, jashtë, qifsha familjen, jashtë, zero followers, një followers, jashtë si qiva rëp, do rejën të shoh komentin ta, qifsha motrën, qifsha rëp qa pidhi, okaj, pas ka dorë shala. Ta haj motrën, ta qifisi, ju shi rëp, Flavio, ta ka shi rëp, Bionda, block qifsha motrën, ta kam qi motrën, gjydhi herë. A you are trans, I don't like you, you are gay. You are trans, si shfa quno. You are, yes, yeah, yes. You are very trans. Qa shale, o kar. Atëm po, po kari. You are trans. Shtyp makina qifsha familjen, qifsha motrën. Ishte të më po, o kar. E kuptoj. Ato po që kjo. Ishte ta qiva motrën. Plasi kari po pau. Se rrin aty ja me shalë. A më kësha shalë. Ja u qi motrat juve dhe zgjok, ja u qi familjen, ja u qi kokcionet, ja u qi racën pidh, ja u qi fisin gjoka në kuk. U qi motrat, u qi rëp. Ja u rej kokcionet ka qeni fisi gjoka. Ja u qi motrat, unë ju shaj fisin o kar, mi u prek fisin. Po s'dela s'ka as gangsterra në fis. Po ku ka pidh mot që e më ndërzi marrë mu mor me mu? S'ka pidha motrash. Ja u qi motrat. Me italiane, po ish me e kam shoqja tonë, burra, e kupton, unë e du për seriozisht. Ajo se ka kuptu akoma. E ke parasysh. Unë e du për seriozisht italianën. E maj është gocë e mirë, plak punëtore, pavarësisht se ka punu kamarier, vari ka, çka ka? S'ka ndonjë gjë, pse ai vetëm femina që ka punu kamarier, po dhe mos punoj, a kupton escort. Jep, hajde me pidhin e motrës tonë në Lisbon, jep shakollore ti, se po ta shi familjen. Po ti s'ke nej, po ti s'ke punë tjetër si më shef mund që ti në TikTok. Kara mos ta çaj karin. Karin, ngele në TikTok të s'ke punë tjetër. Shka më rrët kari? Ola, thot Hermos. Herman, Hermano. Ik më rrët kari, kar. I gara karën, shku i kës Spanjë. Unë ty të kam harru, kam me staj. Bien e bien, vari karin. Tha që shku në i pjell. E së më dhe mesi. Apo vjen kuks, po. E, shumë pjell i mirë italiane, amika mia. O, sa fiksim e kam amiga mia. Amiga mia e du shumë unë. Nënë e motër, më di që unë kam i parandjes se do amaj për gru që ta. Do martona me ta, do dashurona. A shumë vajzë e mirë, shumë pozitive. Ashtu e du unë fe, nusën e jetës time. Shumë pozitive. Pa shka ma qif Armando Komaragun byth, se po ta qi familjen ty ki bë fyt. Ka bë pidhën e motrës tate. E se po ta qi familjen, e se ta qiva motrën. A shko e mirë që ajo, armika mia. Marto për zonë, ku kush e më të mirë? Rri pak shopër me lakorishe me byth jashtë. I kam thonë mu martu me mu s'ka shanset. Me dal me byth ashtu. Antonella thot se nuk ka me lujt ma me... Ku ma kari mu? Kam gjithë tjera braziliane. Ha kari mu, e se po ti hirë ty dhe Antonella, se po ta hi familjen. Po, ta lokal repsim që kjo bisha. Kanë ardhë sa anglezë, sa folin këta kurvat mërburë. Se nuk pak me ka dal, o vlla se nuk ja ki as numrin. Qa thua pesart, o pesart? Je ka pesart, je ka pesart. Je ka pesart që ti që ke filtru, o vlla. Ti ma paske po i shpune me ata. Je ka pesart. Ti më paske po i shpune me ata mu djeshe miku ajo mu. Po më thonë mu kot vari karin. Nuk pa shkru, nuk po shkru, me a shajtun ata mi për ti. Ta kanë, jo kanë rrembet Hysenin, jo kanë qi mbyll. Mos keni natë, jo kanë rrë edhe kosovarët, e ditë ju kanë gjyt, edhe kosovarët i kanë gjyt me Hysenit. E jeni do mërzit që është, të desh me dal prej live-it, më hangart karin. Mërzitë që të është. Mërzitë. Am kërko Sami për me? Mos rrenja, por më na qani karin. Ju qif sharëp ju që rren, djalë mirë e je mashkull, s'ta qiva familjen. Dil jashtë qif sharëp, dil jashtë se ti qiva rëp, dil jashtë, ta qiva motrën, ti qiva rëp. Qif të unë s'pata motrën, unë e kam tamam. Që sa unë e mirë kam qif sharp, tamam si e kam mashkull. As vogël as madhe. E pe dasmë, unë ja qirëp kush ka qenë dasmë Cristiano Ronaldo, ja u qi motrat, ja u qirëp mbjell. E qa me kërku mu mër burrej mësami se di që i kërkoj lek mrapa. Qa më kërkon mua, s'më kërkon. I kërkoj direkt lek.